Zoti Shameti, vim përsëri te kjo, tani e humbët i betejë të madhe, një vit e 7 muaj do ta shkarkojnë presidentin edhe se shkarkuat. Parësi se ju keni qenë, do të thënë, jo antar i komisionit, keni qenë antar zvendësues. Zvendësues. Po cili është komenti juaj? Atëherë, që ta bëj edhe pak humor, do më thënë, për betejën që thonë, ju dëm, edhe nëse kemi humbur një betejë, nuk kemi humbur luftën, në kështu që... Kjo që për, për humor, nga ana tjetër, po ti referohemi gjës, unë jam një nga firmëtarët e nismës për shkarkimin e presidentit. Me bindje absolute, po dhe i qëndroi. Po si qëndroi, ju do shtuat edhe atë këshill, jepet këshill presidentit. Në frymë edhe në gërm. Po ka karton të verdh, ka karton të kuq. Çfarë kartoni ishte kë? Ja, po të bësh një paralele, ky është karton i verdh. Karton i verdh, ëh. Ose po ti ishte. Po ju tha do ta shkarkoj. Po ti ishte. Do ta shkark, do ta shkarkojmë, do ta heqim, do ta zhdukim, do ta. Tani, besoj jeni ndjeni që komisioni në veprimtarinë e vet ju drejtua dy herë komisionit të Venecias, ëh. Dhe me gjithë ngarkesën politike apo atës çfarë unë personalisht mendoj, apo kolegë të nderuar të komisionit të ligjeve mendojnë, apo ata firmëtar të nismës për shkarkimin e presidentit mendojnë, në finale të dy ato raportet e komisionit Venecias nuk duhet të nashkaloshin analizë fundit nga i komision që jemi korrekt me njërë tjetërin. Kështu që sa do keq mund të më vi mua personalisht, individualisht, i qëndroj në fryme në gërmë kërkesës originale, gjitha do tjera që anullimi zgjedhjeve 30 qershorit e bënte në mënyrë të pa diskutushme të lishme shkarkimin e presidentit republikë. E që të dështuar këtë? Në mënyrë absolute jo, se i bën mirë praktikës e kuvendit të Shqipërisë, në radhë parë i bën mirë demokracisë, i bën mirë edhe sepse kur ja u shtrëngon të gjitha institucioneve do të punojnë më mirë, në mënyrë absolute. Tani, sigur njëri ka... E do tjetë model që të mos përshëritet më në tardhën, dhe unë jam i sigur që Ilir Meta 30 jeshorin s'ka për ta përshëritur më sa tjetë aty deri në 24 korrik 2022, them. Si ishte kjo, thuaj edhe njërë në Shqip? Shqip nuk ka për tentuar me Ilir Meta të bëjt dekretime, zhdekretime, si që do qefi.